Vë zhguesit e organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Evropë thanë të dielën se një fushë pa barabart e betejes elektorale sa i takon financimit, minoi besimin tek rezultati dhe ngriti pikpyetje nëse zgjedhjet ishin të drejta. Njoftimet për presionin të votuesve, veçanërisht ndaj punonjësve të sektorit publik, ishin të përhapura në këtë fushat. Kjo së bashku me gjurmimin e gjerë të votuesve në ditën e zgjedhjeve, ngre shqetësime rreth mundësisë që kishin disa qytetarë për të votuar pa frikën e ndëshkimit, tha koordinatori special i OSBE-s. Zyrtarët e OSBE-s thanë gjithashtu se kishin vërejtur raste të blerjes së votave dhe votimit të dy fisht, veçanërisht në zonat rurale. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri të ditur të dielën se Partia në Pushtet Ëndra Gjeorgjane kishte siguruar më shumë se 54% të votave në zgjedhjet parlamentare të së shtunës, por rezultati u kundërshtua nga opozita. Të dielën udhëheqësit e dy prej partive opozitare, Tina Bukaçava dhe Gjorgji Vashadze, thanë se nuk do ta pranojnë rezultatin dhe paralajmëruan ndër të tjera zhvillimin e protestave. Zgjedhjet u vodhën nga oligarku pro-rus Bidzina Ivanishvili dhe ne, Lëvizja Kombëtare për Unitet, nuk do t'i pranojmë ato. Jemi këtu me presidentin për të konsultuar me të dhe do të vazhdojmë konsultimet intensive. Shpresoj që opozita demokratike pro-perëndimore do të bashkohet, tha udhëheqësja e partisë opozitare Tina Bukaçava. Të njëjtin qëndrim dau dhe udhëheqësi i partisë ndërtimi strategjive Gjorgji Vashadze. Qëndrimi ynë është se duhen patjetër protesta, duhet të tregojmë se ne jemi më shumë se ata, tha zoti Vashadze. Zonja Bukaçava dhe zoti Vashadze i bëjnë komendet pas një takimi me presidentin e vendit, Salom Zurabishvili. Rezultati shihet si një goditje për gjeorgjanët pro-perëndimor, që e shihnin procesin si një zgjedhje mes partisë në pushtet që ka thelluar lidhjet me Rusinë dhe opozitës që synon të përshpejtojë integrimin evropian. Një grup monitorues vendas tha se kishte regjistruar shkelje në proces, përfshirë mbushjen e kutive të votimit me fletvotime, dhënje ryshfeti dhe friksim të votuesve, që mund të ketë ndikuar, siç thanë ata, tek rezultati. Përfaqësuesit e grupit ISFED thanë se nuk kishte vënë re shkelje thelbësore në procesin e numërimit të votave, shumica të cilave u numëruan në mënyrë elektronike. Komisioni zgjedhor dhe Partia Ëndra Gjeorgjane thanë se zgjedhjet ishin të lira dhe të ndershme dhe nuk ju përgjigjen menjëherë kërkesave për koment mbi akuzat e opozitës. Fakti që e njëjta parti mund të arrijë një sukses të tillë në një situatë kaq të vështirë është një tregues i mirë i talentit të popullit gjeorgjan, tha të shtunën miliarderi dhe themeluesi i partisë Ëndra Gjeorgjane Bidzina Ivanishvili. Rezultati i zgjedhjeve ka shkaktuar përçarje mes gjeorgjanëve. Nuk jam plotësisht i kënaqur që disa parti fituan mandate parlamentare, megjithatë nuk besoj se situata do të përkeqësohet edhe më shumë nga çfarë është aktualisht. Do të doja që votat mes partisë në pushtet dhe opozitës të ishin shpërndarë në mënyrë të barabartë. Do të ishte më mirë për ne, por duket se gjërat do të vazhdojnë ashtu siç kanë qenë. Nuk pres as gjë të mirë. Kryesoria është që të ketë paqe dhe nuk ka nevojë të luftojmë me njëri tjetrin. Është e nevojshme që kombi të bashkohet dhe të gjithë të jenë të lumtur. Nuk ka nevojë të shajmë njëri tjetrin. Opozita sillet sikur nuk beson në vetvete. Mendoj se nuk ka humbur çdo shpresë ose se ne do të zgjohemi nesër si Rusë. Deri në zgjedhjet e ardhshme do të ketë ndryshuar shumë. Gjeorgjia ishte dikur një nga shtetet më pro-perëndimore që doli nga kaosi që pasoi rënjen e Bashkimit Sovjetik. Që nga agresioni rus në Ukrainë në shkurt të vitit 2022, marrëdhëniet e Tbilisit me Perëndimin kanë pësuar rënje. Ndryshe nga shumë aleat perëndimor, Gjeorgjia nuk pranoi të vendoste sanksione ndaj Moskës, ndërsa retorika e ëndrrës gjeorgjiane është bërë gjithnjë e më pro-ruse.